General Major Jeronim Bazon, dalemi më në detaje për të mësuar pak më shumë. Mirë se vjen, kënaqësi që jena dy sene. Mirë se u gjeta, faleminderit shumë për ftesën. Zoti Bazo, i tham po kërkesës së presidentit Zelenski, por a mund ta bëjmë? Çfarë kapacitetesh kemi ne sot? Faleminderit edhe një herë për ftesën, ndërkohë që po vija në studio, më kujtua që pikërisht së bashku këtu e 2 vjet më parë unë ndodha në Tiranë atko që shërbeja në një organizat jashtë vendit. Ju patët mirësin dhe unë pata privilegjin të isha i ftuar juaj pikërisht për fillimin e luftës e agresionit brutal rus në Ukrainë. Dhe diskutuam, ishin ditët e para dhe diskutuam së bashku karizmën, vendosmërinë e presidentit Zelenski. I dham komplimentat e duhura, e për krahëm, e përdorëm si shembull frymëzimi. Tham së bashku që do të jetë një luftë e gjatë dhe sot mbas 2 vjetësh jemi bashkë sërish në studio dhe po diskutojmë tani për faktin që presidenti Zelenski, jo vetëm që ne e admiruam dhe mbështetëm nga larg, erdhi në Tiranë, në kryeqytetin tonë për të kërkuar dhe për të ndarë bashkë me vendet anëtare të Ballkanit ose Ballkanit perëndimor dhe vendeve të tjera aleate të NATO-s për të kërkuar mbështetjen dhe ndihmën për të vazhduar luftën me sukses ndaj agresionit rus. Pra, tham do të ishte luftë e gjatë dhe ja ku jemi sot pas 2 vjetësh që lufta po vazhdon, është e gjatë. Dhe është një moment kur presidenti Zelenski përveç se mbështetjes politike, mbështetjes ekonomike, mbështetjes informatike, teknologjike, e kështu me radhë, kërkon për ta sjellë në terma më konkret, për sa i takon luftës, kërkon dhe një bashkëprodhim municiones, siç u shpreh ai. Tani bashkëprodhim nuk e kuptojmë, që do thotë do t'i prodhojmë ne? Do të thotë bashkëprodhim mënyrën si e paktën si e lexova unë, si e kuptoi unë, do të thotë që të krijojmë kushte për të prodhuar municionet që i nevojiten armatimeve të tij, prandaj do të bashkëprodhim. Ndërkohë Ukraina që kur ishte pjesë e Bashkimit Sovjetik dhe më vonë ka një lloj industrie ushtarake që e furnizon vetveten në mënyrë të kënaqshme, do të thoja. Por ndërkohë kompani, por nuk i kemi mjaftueshëm, tha Zelenski. Pikrisht, sepse kjo luftë e gjatë po konsumon shumë, domethënë, pra, gjithsesi Ukraina përkundrejt Rusisë është sërish një vend modest. Për sa i takon resurseve njerëzore, burimore, territoriale e kështu me radhë. Prandaj në këtë situatë për t'i dhënë një lloj materializimi kërkesës për mbështetje, presidenti Zelenski shtroi edhe këtë çështje dhe gjeti miratimin, siç ju më pyetët, nga mikpritësi, qeveria shqiptare dhe vendet dhe të gjithë vendet e tjera, shprehen unanimisht që po, ja vlen ta mbështesim. Por më tepër se sa ana teknike e çështjeve fishek, municione, artileri e tjera është mbështetja morale, mbështetja politike, diplomatike, ekonomike, të qëndrosh në krah. Ballkani është një zonë e trazuar, si kundër e kemi diskutuar, kur të vinë të gjithë një zëri dhe mbështesin Ukrainën versus ose përkundrejt Rusisë, është një hap i rëndësishëm pozitiv. Dhe kjo është ajo mësimi i parë që nxjerrim nga samiti i përbashkët Ballkan-Ukrainë. Paktën kështu e lexoj unë. Tashi të vazhdojmë në pyetjen tuaj, ju thatë që sa jemi ne konkretisht. Unë pata fatin e mirë, po dhe të keq, duke pritur 5 minuta tek dhoma e regjisë, para se të vija, unë doqa me kënaqësi Enon, bashkëpunëtorin tuaj, gazetarin, i cili kishte bërë një kërkim serioz, do të thoja, duke folur me shifra konkrete se çfarë kapacitetesh kishim ne, prodhonim ne. Dhe bazuar mbi të, çfarë mund të bëhet sot? Si që tha, unë nuk do t'i hiqja asnjë presje, Eno e kishte bërë punën kërkimore shkëlqyeshëm, nuk do zorë se do shtoja në i gjë më mirë unë. Pra, ne kemi qenë kryesisht të industria jonë ushtarake, ashtu qujtur, industria ushtarake, asaj kohë ishte për të mbështetur nevojat e vendit, përveç ndihmave që kishim marrë që nga koha e Rusisë e Kinës e kështu me radhë, municionet e kalibrit vogël dhe arritëm deri të prodhonim dhe armën gjysmë automatike dhe armën automatike të ashtu që të mirë njohurin Kalashnikov. Sepse aq na duhej në ato kohë. Aq të prodhonim, kishim nevoja dhe të tjera, po ndërkohë ne kishim krijuar rezerva të mjaftueshme dhe ja dilnim për atë strategji që kishim. Ndërkohë sot ajo industri
nuk funksionon më, nuk funksionon më. Ajo e vendosur në Poliçan, Mjeks, Gramsh dhe disa uzina riparime që kemi pasur si në Kuqov, në Tiran, edhe në Vlorë për të mbështetur flotën, nuk janë më aktive, nuk janë më funksionale. Po ndërkohë baza ekziston dhe këtu shikohet mundësia, siç doli edhe nga samiti, të paktën vullneti politik është aty dhe se si do të shfrytëzohet mbetet për tu parë. Sikundër doli edhe nga samiti mbetet midis ekspertëve që zbresin në nivelin qeveritar, ekspertët për katës ushtarak, ekonomik dhe të tjerë, për të diskutuar dhe për materializuar në kushte konkrete çfarë mund t'i ofrojmë tjetër Ukrainës në kuptimin material të fjalës. Për çfarë ishim ne të njohur në ato vite, sepse dukshëm, Enoj përmendi pak më parë, por dukshëm, nevoja ka ndryshuar nga ato që ne prodhonim Mitrolos Kalashnikov në apo edhe murtajat, plumbat. Kam përshtypjen që Zelenski ka nevojë për gjithçka tani. Ne nuk ishim keq, por nuk ishim maja e prodhimit të fishekëve, municioneve. Ne ishim për t'i përgjigjur strategjisë që kishim, një strategji e mbrojtëse të një vendi të izoluar, totalisht izoluar, ku gjithë populli ishte ushtar dhe për çfarë ishim të njohur ne, për çfarë ishim të njohur, do të thoja jo për mrekullinë e armatimeve, po për vullnetin e gjithë popullit për të mbrojtur, për mbijetesë. Kjo ishte e veçanta e Shqipërisë, një vendi izoluar që ka kurajon të bëjë karshillëk gjithë vendeve fqinje dhe superfuqive. Mos harojmë në atë kohë ekzistonte edhe traktati i Varshavës. Pra, sikundër e kam thënë në një 2-3 takime të tjera, edhe shpritur mirë nga audiencat, në orën e parë në përgatitjen ushtarake ne bonim luftonim NATO-n, në orën e dytë luftonim traktatin e Varshavës, në orën e tretë fqinjet për rreth nesh dhe në orën e katërt si përmbyllet gjithë së bashku. Ju turreshim të gjithëve dhe fitonim si rregull. Pra kjo ishte e veçanta jonë, por në kuptimin e mrekullive të armatimit dhe municionet, ne kishim mjaftushëm për të plotësuar nevojat tona. Kështu që nuk mund të them që ne ishim mjeshtrit e prodhimit të Kalashnikovit ose të pushkës gjysmë automatike, po ja arritëm ta bënim në vend. Kjo ishte një lloj fitoreje, një lloj suksesi asaj kohe. Ndërsa sot është tjetër situatë. Besoj nevojat kanë ndryshuar dhe që Zelenski ka nevojë për gjithçka në këto momente apo ka nevoja specifike? Ma sa kam ndjekur unë dhe besoj që e kam ndjekur mirë situatën dita ditës në konfliktit dhe luftës në Ukrainë, është Ukraina sot ka nevojë për municionet të artilerisë. Aty u dallua dhe në humbjen që patën para një javë në Mosgaboj ose 10 ditësh në Avdivka që humbën atë qytet, ishte pikrisht lexoi mungesa e municionit të artilerisë për t'u përgjigjur siç duhet zjarrit të artilerisë ruse ose për të nxjerrë jashtë luftimit artilerinë ruse, si dhe raketa të distancave të larta. Dhe këto janë nevojat, nuk është se do ta nxjerrë nga situata fishekët e armëve të vogla. Pikrisht tu është ajo që duhet të nxjerrim edhe nga samiti, si kundër e thash më parë. Nuk është sepse do të nxjerrim nga halli në thonjza dërgimi disa municioneve nga Ballkani, po është vullneti i gjithëve së bashku për të qëndruar në një front me Ukrainën. Ndërkohë, me raqet dhe problemet që ka ushtria ukrainase, do të zgjidheshin më mirë nga vendet e zhvilluara europiane dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju rikujtoj që ju sapo e thatë edhe në lajme para se të hyja unë po hyja, ju sapo njoftuat që shefi Pentagonit, Gjenerali Lloyd, sapo njoftoi ose bëri thirrje urgjente Kongresit për kalimin e paketës së ndihmës. Të kalojmë paketën e ndihmave për Ukrainën, sepse ajo do bëjë diferencën. Po kështu dhe vendet e zhvilluar europiane me potencial të admirueshëm mund të bëjnë diferencën në ato armatime që ka nevojë vërtet Ukraina. Në rastin ton nuk do të ishte keq, pra Zelenski e shpalli mirënjohjen që të jemi gjithë së bashku modestisht sipas mundësisë çdo vendi të vogël ballkanik të ndihmosh, është gjithmonë e mirë pritur. Veç nesh, general, kush ka kapacitetet të tjera ndër vendet e Ballkanit për ndihmë? Se ne kemi përmendur Turqinë gjatë ditës së sotme, megjithatë
Turqia patjetër është një forcë konsiderueshme, por në vendet e ish Jugosllavisë, do thoja, vendet e ish Jugosllavisë, sikundër e përmendët juve në insertin e kryeministrit Rama, vendet e ish Jugosllavisë, domethënë po ti vënë me emrat është Serbia, Kroacia, Bosnjë-Hercegovina, këto kryesisht kanë trashëguar një lloj industrie pak a shumë si e jona, po disi më e zhvilluar të ushtarake, që nga koha e ish Jugosllavisë. Dhe nuk është se e kanë sjellur në gjendjen që e kemi ne, por vazhdojnë, i mbajnë në këmbë dhe punojnë disi dhe provojnë një spektër municionesh dhe armatimesh, po prapë tek niveli i niveli i vogël. Serbia prodhon edhe tanke deri në 2020. Serbia ka shkuar çik, e ka vazhduar disi më thellë atë, e ka mbajtur më gjallë atë lloj industrie ushtarake. Pra këta mund të ishin në gjendje, por sërish nuk është se do të zgjidhin çdo nevojë të ushtrisë ukrainase. Nuk do të mbulonin nevojat reale që kanë këtë përballje me Rusin. Me qënë se ju theksin e vendosët disa herë dhe tek mesajët që u përcollën gjatë samitis Ukrajin, Europë juglindore dhe mbi gjitha mesajët dhe nevoje në presidentit Zelenski që disa herë dhe me zëtë lartë të kërkon të ndihmë. Kam përshtypje që një propozim dhe një kërkesë e ti nuk erdi asë në një takim pak minutësh me zotin Rama dhe asë në një takim bilateral, asë në takimet bilateral që pati më pas me lideret e tjerë të vëndeve të Balkanit për ëndimor. Mendoni se është një plan i mirëmenduar dhe nuk e di edhe në kohën kur ju keni qenë shef shtabi, kanë ardhur propozime apo shfaqur interes nga kompani të huaja, nga kompani shqiptare private apo ka patur edhe shteti her pas here ide apo përpjekje apo për interes që këtë industri, këtë pjesë të industrisë ushtarake ta rikthejë në jetë? Kuptoj. Jo kuptoj. Jo vetëm kohën time, po edhe para meje, dhe jam i sigurt dhe tani pas meje edhe në kohën që ne flasim, ka gjithmonë përpjekje punë kërkimore për të gjetur mundësi, për të eksploruar mundësi të zhvillimit, të rivitalizimit të asaj industrie, ose të vëndeve që egzistojnë ende, ose të vëndeve të reja. Kjo për këtë tjeni e sigur, edhe në kohën time, ka pasur zhvillime, por jetojmë në një kohë që i besojmë edhe bazojmë në ekonominë e tregut, në iniciativën e lirë, dhe këto vëndet partneret, fuqishme tonat, pavarësisht vullnetit politik, do t'ju duhet të arrinë, të shtrinë dorën, dhe të shtynë për para kompani të mirë integruara, të mirë njohura në tregun për katës të armatimit dhe të municionit. Dhe ato kanë regullat për të ndjekur përfitimin e dy anshëm. Do më thonë, duhet jetë një win-win situation. Nuk mund vishë thjeshtë se kemi nevoj, ne jemi gatshëm. Kemi qënë dhe jemi endet gatshëm për të afruar këtë bastë për bashkët, këtë ish industri ushtarake, këto teritore, këtë vullnet për të shtyrë për para. Por, kër të përkthejet në dhe të materializohet, kërkon planet të qarta të zhvillimit, sepse do ko, si kundër e thamë, ne kërkon ko, ti porosit sot municionet, po do doj vitin 2025, ti kthesh, ti qosh në depot për kace në Ukrainë, në rastin tonë, qoftë do të fillonim sot të bënim diçka. Pra, tratativat, eksplorimi i mundësive ka qënë dhe vazhdojnë tjetë. Ku ndodhemi sot, nuk e di, po besoj që diçka ka. Nuk është një dëshirë e momentit me qënë se lufta apo nga tregon se industria ushtarake mund të kthehet në një minjerari. Është rithëksuar, jo, është rithëksuar nevoja. Sot është nënvizohet më fuqishëm, pasi ndodhem në një situatë jo të pëlqyeshme për sa i takon sigurisë në arenën ndërkombëtare, gjeopolitike. Është bërë e nevojshme, jo vetëm për ne, por për këdo vend. Jo në kuptimin që të militarizohemi per se, por që është e nevojshme të kthejmë sytë nga industria e mbrojtjes, nga fuqizimi i forcave të armatosura kombëtare për të qenë pjesë dinjitoze e aleancës. Po kapacitetet e punimeve njerëzore më pas i kemi, general, se ne po flasim vetëm për ishuzinat fizike, çfarë mund të prodhojmë. Ju kuptoj. Kur flasim, po kemi njerëzit? Patjetër që kemi njerëzit. Këto njerëzit jo Shqipëri që është. Mos harroni që mbrojtja e vendit nuk matet vetëm me sa pushkë, municione dhe fishek që ke. Po matet me elementet e fuqisë kombëtare. Mos t'i hym teorive të thella, por ka gjithmonë një matricë, ka dhe një formulë se si matet fuqia kombëtare në fund kur përplasesh me një kundërshtar. Pra matet me resurset ekonomike, njerëzore, natyrore, politike, e kështu me radhë, dhe me vullnetin për të ndjekur strategjinë tënde dhe vullnetin e atij vendi për të quar përpara strategjinë ose për të luftuar. Sikundër e thash dhe para dy vjetësh,
Në qofë se besoj, vazhdoj të besoj dhe jam një nga ta që besin pale kundur që Ukrajina do të fitoj, është pikrisht vullneti ati populli për të brojtur vendin e vetë. Dhe kjo e thyen çdo lloj formule. Edhe në rastin e Shqipërisë, mos haroni që ne kemi bërë dhe një lëvizje shumë të super të zgjuar strategjike që i takon vendit tonë, jemi pjesë e aleancës më të suksesme në historinë moderne të njerëzimit, që quhet NATO. Dhe aty ka mënyrat se si mbrohesh, pavarësisht nga sa i vogël je, ti bën kontributin tënd sa i takon mundësive të tua, me një sfidë të arsyeshme, sepse dhe NATO të shtyn që vazhdo dhe ti bëj çik më tepër. Dhe do të vinë pastaj dhe burimet njerëzore, burimet ekonomike e kështu me radhë. Po kjo është një bisedë që është shumë më gjatë se sa. Edhe për një herë tjetër, shumë shkurt, do doja vetëm për ta përsëritur ftesën më pas për të diskutuar bashkë edhe herë tjetër. Meqense inaugurohet të hënën baza e Kuçovës, çfarë rëndësie ka për sigurinë tonë ratë parë më pas edhe për rajonin, meqense do të shërbesi baza edhe për NATO-n dhe e dyta, baza e Pashalimanit, meqense i është propozuar NATO-s edhe më herët. Keni dieni ka qenë një propozim që në kohën tuaj? Ti marrim me radhë, marrim Kuçovën ja. Ditën e hënë është lajm i mirë. Shumë lajmë i mirë për mua personalist, si ish ushtarak, po dhe për gjithë shqiptarët jam i sigurt, që inaugurohet, vjet në pun dhe celebrohet këthimi i bazës taktike aerore rezervë të NATO-s. Është baza e Kuçovës, kështu e ka emërtimin. Dhe është vërtet një arritje për të shënuar, për të qënë krenar ne, që afrohemi një hap më shumë me NATO, ose afrohemi diçka konkrete. Pra, afrohemi një plac darm, afrohemi një bazë taktike operacionale rezervë për NATO, e cila do të jetë në gjendje dal nga dal të afroj akomodim për trupat që do të serviten, paketa trajnuse, pista për të ngritur rezervë ose për të pushuar ku ketë larg qoftë problemet të tjera, pranë nesh ose larg nesh, lindjen e mesme e kështu me radhë. Pra kjo është ajo që kemi arritur me NATO-n, po do të na shërbejë dhe ne raparë, që dal nga dal të arrim në gjendjen e dëshiruar për pasur dhe ne flotën e ajrore me krah fikse, të cilën nuk e kemi sot. Më kuptoni, besoj kur them me krah fikse, flasim për avionët, kemi fill gjujtës, bombardues, avion luftar, avion të domethënë luftës. Një lajm i mirë. Ky është lajm i mirë. Unë e quaj lajm të mirë, edhe kjo ka qenë edhe para kohës time kur ka filluar kur ka filluar insistimi i qeverisë shqiptare, i politikës shqiptare, flas për gjithë spektrin politik shqiptar për t'i afruar NATO-s diçka dhe ja arritëm ditës që sot i ofrojmë edhe Pashalimanin, ju pyetë pak më parë në baza detare, jo vetëm Pashalimanin, por dhe kudo në projekte që ka, qoftë edhe në Porto Romano, në Durrës, në Shëngjin, ne jemi të hapur, dhe në kohën time, dhe më përpara dhe sot ne vazhdojmë, këmbgulin që siç ja arritëm me Kuçovën, të bëhet diçka dhe me Pashalimanin, me Porto Romanon, jo domosdoshmërisht një bazë mirë fillt ushtarake, por brënda një projekti zhvillus për të shfrytzuar resursin ose vijën detare bregdetare të admirueshme të Shqipërisë, për të pasur dhe një pjesë ushtarake cila të shërbejë si thosh një kalat ose një vend parkimi edhe për një anije të ardhshme luftarake shqiptare. Ktu është ideja. E kuptoj. Edhe diçka të fundit general, për ta përfunduar, sepse kam përshtypjen që do diskutohet, por meqense ju e përmendët pak më parë, i gjithë populli rezervist, është një tok fjalësh që ne ushtar. Një tok fjalësh që po e dëgjojmë gjithmonë më shumë, atë në Kosovë është kthyer edhe pse me zgjedhje lënda e mbrojtjes. Po jetë çfarë periudhe në Kosovë, nis nga viti i ri shkollor. Në çfarë niveli? Në gjimnaz. Në gjimnaz lënda e mbrojtjes, ëh? Jo, nuk e di, faleminderit që më tha, do ta ulumtoj. Çfarë kohësh po jetojmë? E vërteta është që kohët që po jetojmë janë kohë më të trazuara. Ka ndryshuar në mënyrë drastike, sidomos dhe pas pushtimit rus në Ukrainë, na i ka thyer dhe lëkundur themelet e arkitekturës sigurisë që kishim dhe të institucioneve ndërkombëtare përkatëse. Pra kjo i shtyn të gjitha vendet të rishikojnë, të rimendojnë se si t'i afrohen mbrojtjes vendit përveç strukturave ekzistuese, arkitekturës ekzistuese të sigurisë ose besueshmërisë në disa pakte. Për këtë arsye kanë dalë dhe qarkullojnë, është kthyer në rend të ditës në shumë vende të tjera, masë
jo në base, po edhe në Shqipëri, si ti adresohemi ose ti riadresohemi thritjes së një ushtrie rezerviste, të kthehemi në shërbimin e detyrueshëm apo jo ushtarak. Kto janë pyetje që kërkojnë një diskutim të hapur publik. Nuk është se e zgjidh dëshira e Jeronim Bazos ose e juaja ose kujdo që do pyesësh. Dikush ka pluset e veta, minuset e veta, po është një pyetje shumë triki. Kërkon në diskutim të gjerë publik për të parë nevojat, çfarë kërkon rinia e sotshme. Mm-hmm. Shkollajt flasim unë edhe ju, megjithëse ju jeni e re. Po flasim për djelmoshat dhe vajzat që janë mbushin moshën 18 vjeç deri në 30, supozojmë. Kjo është rinia, kjo është prurja e që të mbushi forcat armatosura të nesërme. Si e mendojnë ata? Çfarë aspiratash kanë? Çfarë si është mjedisi i përgjithshëm geopolitik ose brenda vendit? Kto pyetje duhen marrë në konsiderat para se të shkohet në këto thirrjet propagandistike ose po fusim shërbimin e detyrueshëm. Kuptohet, ka një mesazh kërcënues për të tjerët, mm-hmm. Po fusim shërbimin e detyrueshëm ushtarak. Këta e kanë seriozisht, po përgatiten. Kështu lexohet mesazhi. Por nuk jemi në ato situata. Duhet kaluar hap pas hapi, me hapa të ngadalshëm solid drejt një mbrojtje më të fuqishme kombëtare, drejt një vendi më dinjitoz. Në arenën ndërkombëtare, po në Ballkan fillimisht e më tutje. Kështu e mendoj unë. Zoti Bazo, faleminderit shumë për këtë minutë. Ju faleminderit ju për ftesën. Ishte shumë interes biseda me ju. Faleminderit.